një shkolloj për të shërbyrë vej për andoris, duke përgatitur si komandant të zonë shtria. Në kuadër të 550 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut, nxënësit e shkollës 9-vjeçare Nuçinaçi në Korçë kanë zhvilluar ditën e sotme një aktivitet i cili përmbante këngë, vjersha dhe fakte historike nga jeta e heroit ton kombëtar Gjergj Kastriotit. Qeveria e nxënësve të shkollës Nuçinaçi ka organizuar një aktivitet në përkujtim të 550 vjetorit të ndarjes nga jeta të heroit ton kombëtar Gjergj Kastriotit Skënderbeu. Në të kanë marrë pjesë shumë nxënës që nga klasa 6 dhe në të klasën 9, cikli lart. Dhe kemi përgatitur shumë materiale, poezi të ndryshme, këngë. Një pjesë dhe këngët në lidhje me Shqipërinë atë. Janë në skena nga filmi Skënderbeu, që është paraqitur në kanalin shqiptar. Viti 2018 është pallur me vendim qeverie si viti mbar kombëtar i Skënderbeut. Me emrin e tij lidhet një epoke tërë historike për trevat shqiptare.